Mëkatet shkaktojnë përbuzje. Kryerja e mëkateve shkakton përbuzje. Kjo është një fakt i vërtet, sepse krenaria qëndron vetëm në bindje ndaj Allahut. Allahu Xhaleshanuhu thot, kush e dëshiron krenarin, le ta di se tër krenaria i takon Allahut, që do të thot se njeriu do të kërkoj krenarin duke ju bindur krijuesit të ti. Disa nga dietarët e parë bënin këtë lutje: O Zot, më bëj krenar me adhurimin tënd dhe mos më përbuz me mungesën e bindjes ndaj teje. Hasan el Basriu ka thënë, edhe si kur mushkat i shkel me këmbë dhe mbi ta të kalojnë kuajt, zemrat e tyre nuk do të braktisin kur më katin. Allahu ka caktuar që i pabinduri të përbuzet. Abdullah ibn Mubareku ka thënë, kam par zemrat që në mëkat vdesin, këmbgulja në to përbuzjen të rëshëgon. Braktisja e mëkateve është jeta e zemrave, mirësi kur hapi yt prej tyre të largon.